Alpet rezultojnë ende të mbjella me kanabis. Kultivimi, siç tregojnë operacionet e policisë së shtetit, po bëhet në parcela të vogla në zona të thella malore, ku për shkak të terrenit të ashpër është e vështirë të mbërrish. Mbi 15.000 bimë narkotike u zbuluan dhe asgjësuan përgjatë një jave në kuadër të operacionit Alpet të Pastra në Shkodër, Vaunë e Dejës, Malësinë e Madhe dhe Pukë. Rreth 13.800 rrënjë kanabis u zbuluan në pult, shosh, shalë dhe rrethina në Shkodër. Për të zbuluar parcelat e drogës, në këto zona policia po përdor kontrollet me dronë nga ajri. Në fshatrat Toplan dhe Vik, Vau i Dejës u gjendën dhe asgjësuan 1.125 bimë, 133 në fshatin Kastrat, Malësi e Madhe dhe 250 të tjera në fusharës Pukë. Kultivuesit kanë përdorur terrenin si avantazh për t'i shpëtuar prangave. Gjatë kontrolleve, policia nuk arriti të arrestoj asnjë të dyshuar, ndërsa thot se vjon punën për të identifikuar dhe vënë pranga përgjegjësit. Gjatë operacionit në Alpe, u angazhuan 1.500 punonjës policie, të cilët përdorën 5 dronë, 330 automjete dhe 2 skaf për kontrollin e terrenit. Gjatë fazave të mëparshme të këtij mega operacioni, janë asgjësuar në total 58.184 fidan dhe bimë narkotike. Dike kanabis sattiva janë vënë pranga 4 autorë të dyshuar dhe janë shpallur në kërkim 9 të tjerë.